Në kuadër të fushatës elektorale për zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit, drejtuesi politik I qarkut Vlorës Damian Gjiknuri ishte në fshatin Kudhës. Kryebashkiaku I Himarës Jorgo Goro u ndal në fjalën e tij tek projektet e investimit që janë realizuar gjatë viteve të fundit në këtë fshat. Ne ndërhyjmë pothuajse në të gjithë sistemin e shtëpive, rrugicave të kësaj zone këtu. Projekti I cili me mbështetjen që duhet I jep në ju, mbështetjen që duhet I japim ne, qeverisë së re duhet të mos ndalë, duhet të vazhdoj. Ne kemi gati edhe projektet e tjera për të vazhduar të ndërhyrë në të gjithë fshatin në modelin që ne kemi këtu për para, në modelin që ne kemi prezentuar në atë model që është shumë I rëndësishëm dhe jetësor për këtë fshat, për të kësyrë edhe këtë fshat në një pikë të veçantë turistikë. Ndërkaq, Gjiknuri tha se perspektiva e fshatit është tashmë më e qartë për shkak edhe të një investimi mjaft të rëndësishëm si rruga e lumit të Vlorës. Kudhësi ka një fat sepse është shumë afër detit, do ketë një infrastrukturë rrugore shumë më të mirë sepse ju e dini që tashmë ka filluar dhe rruga e lumit të Vlorës, e cila do të lidhë edhe që e parojmë me pjesën poshtë në Kudhës dhe do ta afrojë shumë edhe me Tiranën. Kudhësi nuk do të jetë më larg se sa 2 orë nga Tirana dhe shumë e shumë njerëz do vinë ta vizitojmë këtë vend mrekullueshëm. Dhe shumë turistë unë kam vënë edhe shumë huaj, kanë filluar të vizitojnë këto fshatra si Kudhësin dhe fshatrat e tjerë që janë le të themi kodrinor dhe këtu do të keni një perspektivë mrekullueshme. Duke ju referuar viteve të ardhshme, Gjiknuri tha se janë nën kontraktuar 8.5 milion euro për ndryshimin e rrjetit elektrik në të gjithë bregdetin e Jugut, ku përfshihet edhe Kudhësi. Ne kemi një projekt të tërë në gjithë pjesën e bregut, ku përfshihet edhe Kudhësi, janë kontraktuar 8.5 milion euro për ndryshimin e gjithë rrjetit elektroenergjetik. Kuptohet, Himara dhe Miu ato kanë mësuar përmirësime të mëdha, po patjetër do të përfshihet edhe ky fshat dhe energjia do ta keni shumë më të mirë furnizimin e energjisë elektrike. Do vazhdojnë dhe investimet në ujësjellës, sepse përfundimisht mundësit janë për të marrë ujë dhe projekti tashmë është besoi I përfunduar me KFV-n dhe do të fillojë dhe kjo patjetër do ta përmirësojë edhe kjo cilësinë e jetesës në fshat.